Po do na çosh me neve në pushime simjet apo ane simjet si çdo vit tjetër, domethënë? Ç'e thu mi, ç'e thu? Rri, rri, djalë, ço ka një, pa i gru, ku kam lekun me pushime, pushime. Si me s'ke lek, po ne punim gjithë vitin, gjithmonë s'ke lek, s'ke lek, s'ke lek, po boje burrë lek, na çon në pushime, se e meritoj. Pa jem lëre atë, kom terzi për pushimën, te kem terzi. Bire shkreta, mi iku jeta dom, mi iku jetë gjithë ato raste që kam pa, rastet që kam pas unë si ka pas kush do isha sot, maj t'jatit atje me Don Peron si zonjë aty, me ato zezaket që mboshin fresk me palma, do të merresh aty, më hongër ti morti pra, më hongër ti morti, do të merresh aty me ardhë me la me sallake ke shtëpia jote, o zote pra vdekshëm këtu ku jam. Po mirë për shembull, ku do me hik me pushiu, kot me ditë, ku ke qefti me hik për shembull, ç'a veni? Po ja për shembull mund të kishim ikë në Gërmadhe, vdes me shku në Gërmadhe, shkojnë gjithë ato vipat aty tulëm aty si zonjë, me Don Peron aty me atë plazhin i bukur, do me thënë në shezlon aty, po, po me imagjinoj vete, do me thënë, a do më çosh në Gërmadhe? O, kokra ignorante, se ka Drimadhe, jo Gërmadhe. Ti s'di me thoj emrin, do me shku bëdha jote në Drimadhe. Ti, ti në kërrota kuqe ke tepër me qumi, grubek në leratëshe. Normale se s'di me thonë emrin, nëse më ke lënë ignorante ti, do isha sot në gërma, aty në gërmadhe, si që bëni drimadhe, që bëni gërmadhe, shumë pëlqen me thonë, do isha si kokra zonjë, di që rrugë aty me bodyguard, aty fa, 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 jo dhe rritë merë me ty që më hongër të morte, pra o zot, ma merr frymën, pse më le me rrojt kot. Po mirë me ikë, vlla, ik kapi burrë tjetër që çon pushim hik, në koje, hec, vazhdo, shif drejtimin. Me s'ke faj që ta bythën, po të kisha qenë e 10 vjet më re unë e kisha pati, po sa të shkosh, s'kam ku me shku, se i huma vitet më të bukura me surratin tat, tash na e kam varë gjitha si plonc, tash s'na e hum njëri qyrët, po kisha qenë e 10 vjet më re unë, uf, uf, do të kisha kap moti mu. A e shefi gru, që s'kena zgjidhje, prandaj që dile ti këtë aca, merr atë govatën mushë me ujë, freskoj herë se fiqiren se të ka hik fare, e na e shtilon krevat se ne jena plak mi gru, s'kena mosh më për këso gjojnash. Po s'ke mosh ti, po ti plak e lind, të hongër të mortja. Ydreq. Jetë mudi.